Dy javët e fundit të muajit shtator shkaktuan tronditje në Mbarvendin, ku vetëm në harkun kohor të 8 ditëve, 4 persona u vranë me armë zjarre dhe sa të tjerë mbetën të plagosur. Dalja në arenën e grupeve kriminale, shtyu drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku të firmos një sër shkarkimesh nga detyra, por edhe emërimesh të reja. Ndryshimet nisën në mirëditë, ku pak ditë më parë në një lokal të rëshenit, vetëm pak metra pranë komisariatit të policisë u ekzekutua me armë zjarre 59-vjeçari Martin Bardhi dhe u plagosën 3 persona të tjerë. Të shohet se shkak për vrasjen u bë akmarrja mes disa fiseve. Për shkak të mosrajtimit si duhet të konflikteve, Rumbullaku vendosi të shkarkojë nga detyra zëvendës drejtorin për hetimin e krimeve në komisariatin Lezhë Alfred Nomanin, si dhe emërimin në këtë detyrë të kryekomisarit Gentian Berberi. Po ashtu firmos shkarkimin e detyra e shefit të sektorit për rendin dhe sigurinë në komisariatin Lezhë, kryekomisar Artur Cara, dhe emërimin e detyrë të zëvendës drejtorit për rendin dhe sigurinë në komisariatin Lezhë të kryekomisarit Altin Mena, shefi komisariat të policisë Mirdit, komisar Paulin Çupi. U shkarkua nga detyra dhe në vend të tij u emërua komisar Klodian Kondi. Përveç ndryshimeve në Lezhë Mirdit, lëvizje pati edhe në Fier Berati Pogradec, sipas Rumbullakut me qëllim përmirësimin e punës së strukturave të policisë së shtetit. Artur Shire me detyrë zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në Fier u shkarkua nga detyra dhe në vend të tij u emërua komisar Arjan Hasani. Në Berat, Ermir Gërgjani u emërua në detyrën e shefit të komisariatit të policisë, ndërsa në Pogradec Elton Halili u emërua shef komisariati. Ndryshimet në Berat e Pogradec dyshohet se lidhen me mega operacionin policor Never Forget që u zhvillua nga policia 2 ditë më parë.